Lidhemi me njerë në një transmitim të drejt për drejt me Skype, me pedagogun Erion Muça për të mësuar diçka më tepër rreth nivelit të tretë të studimeve doktoraturës, por jo vetëm jemi në sezon provimesh. Shumica e universiteteve janë mbyllur të ciklit të tyre të studimeve dhe studentët nga ana tjetër përgatiten për sezonin e provimeve përfundimtar për të mbyllur vitin. Mirëmëngjes profesor, si je? Mirëmëngjes, përshëndetje, faleminderit për ftesën. Faleminderit juve që asnjëherë nuk na thoni jo për të qenë prezant me opinionet dhe mendimet që ndani. Faleminderit. Është njoftuar hapja e nivelit të tretë të studimeve të paktën në Fakultetin e Ekonomisë pas 10 vitesh mungesë. Si e shikoni këtë stat të ri, po themi, këtë rifillim në fushën akademike? Është diçka shumë pozitive. Është një rifillim i cili sigurisht forcon apo frymëzon motivimin e nevojshëm për rritjen e aspekteve të kërkimit shkencor në Shqipëri pas një periudhe stagnacioni dhe pauze prej disa vitesh, por nga ana tjetër sigurisht do duhet të bëhet në mendimin tim dhe një kujdes shumë specifik për sa i përket seriozitetit dhe garancisë që duhet ofrohet tani më ky proces i rifiluar për sa i përket ruajtjes, forcimit dhe konsolidimit të aspektit cilësor të kërkimit shkencor apo marrja për bazë në funksion të studimeve e aspekteve më të rëndësishme për cilat ka nevojë ekonomia, tregu apo shoqëria në tërësi, me qëllim që të mund të ngrejmë në piedestalin e duhur nivelin e kërkimit shkencor në Shqipëri dhe pse jo, sa do pak apo sa do shumë, të bëhemi kompetitiv në tregje ndërkombëtare dhe pak nga pak të mund të zvoglojmë dhe sa do pak atë nivel paragjykimi që ka patur në momentin e mbylljes së doktoraturave në Shqipëri, paragjykim i cili me këtë periudhë pauze dhe me ndërtimin dhe konceptimin në mënyrë shumë të organizuar dhe shumë serioze të doktoraturave tani më nisur nga ky vit, do mund të kthehemi apo të ruajmë dhe forcojmë më tej rëndësinë që ka kërkimi shkencor. Por kujdesi i tepërt asnjëherë zbundëm dhe në këtë rast duhet që fillimi i mbar do duhet të jetë gjysma e punës, kur thot dhe populli, dhe në këtë rast duhet tregohet një par kujdesi, kontrolli për të ruajtur në mënyrë shumë rigoroze cilësinë dhe standardet e realizimit, monitorimit apo gjithë procesit të doktoraturave që në fund të kemi vërtet rezultate konkrete, arritje shkencore të rëndësishme, pse jo një pjesë e tyre të patentohen dhe të mund të shërbejnë si një arritje e shkencës apo disiplinës dhe në plan ndërkombëtar duke quar atë sado pak për para dhe kjo të njihet ndërkombëtarisht, me qëllim që të mund të fillojmë pak nga pak të kthejmë syt nga rëndësia që ka kërkimi shkencor. Ndërkohë, jemi në fund të vitit akademik, është sezon provimesh. Si ka qenë ky vit për ju pedagogët, por edhe për studentët, pas, po themi, dy vitesh që ka pasur boshllëqe, hapësira, të pambushura siç duhet edhe nevoja për të mësuar më shumë? Ky vit ka qenë ndër ato vite ku po themi ka patur një rritje të numrit studentëve në auditore, si rrjedhje e heqjes së barierave dhe kufizimeve përkatëse. Ka qenë në të njëjtën kohë dhe një vit amortizimi të gjithë efekteve dhe pasojave negative që solli pak apo shumë dhe pandemia. Ka qenë një moment updetimi nga ana e studentëve por dhe pedagogëve të mënyrë për rikonceptimin e komplet aspektit mësimdhënies në auditore, duke parë dhe matur me shumë kujdes dhe formën e mësimdhënies, por dhe metodikën që përzihet, duke e vënë atë në dispozicion të një interesi apo vëmendje shumë të lartë nga ana e studentit, duke arritur dhe duke u përpjekur që të mund sa do pak të rikthehemi në një periudhë shumë normale të zhvillimit të gjithë procesit
procesit akademik. Sigurisht ka një tendencë, tendenca është e vogël, jo në masë, e një mungese interesimi nga ana e studentëve, apo mungese durimi dhe shpërqendrimi nga ana e tyre, si rjedhoje vështirësisë tani më që lidhet me rikthimin auditore, pasi tani më prej 2 vitesh u edukuan me rutinën e të operuarit në distancë, apo zgjidhje së një pjesë të mirë të shërbimeve apo aktiviteteve jetësore nga distanca, dhe tani më rikthimi në auditore është një kushtëzim apo kërkon një element përpjekje nga ana e studentëve për ta ndërmarrë dhe për të arritur që të përgjigjen 100% gjithë aktivitetit të tyre si student në funksion të prezencës në procesin mësimor. E kuptoj. Juve, profesor, jeni edhe një këshillues shumë i mirë karriere për gjithë ata të cilët duan të orientojnë studimet e tyre, më pas gjetjen e një pune të vlefshme dhe shumë të mirë që të konvenojë me arsimin e tyre të lartë apo edhe me studimet pas universitare. Kam një pyetje, kuriozitet më shumë po besoj e kanë të gjithë. Nëse bëjmë një raport me dy vitet e pandemisë, ndoshta edhe para dhe me këtë vit, numri i studentëve të cilët edhe studiojnë dhe janë në punë, ka ndryshuar këtë vit, ka një rritje të kërkesës për punë gjatë kohës që janë student, dal nga 2 vite pandemie, apo ka një stagnacion dhe ndoshta nevoja për të marrë veten, mund të themi? Në fakt, ka një rritje të numrit të studentve të cilët ndjekin dhe punë njëkohësisht me studimet, pasi sa do pak dhe sa do shumë pandemia ndikoi ekonomikisht familjet e tyre, duke i kushtëzuar apo shtyrë që pse jo dhe si rjedhoje e gjendjes jo të duhur financiare dhe ekonomike të mund të aksesojnë shumë më shpejt dhe shumë në mënyrë të drejtë për drejtë tregun e punës për të punësuar në një punë apo pozicion dhe profil pune që mund t'i mundësoj atyre një fleksibilitet nevojshëm dhe përshtatshmëri midis hapësirës kohore për të punuar dhe asaj në funksion të procesit mësimor apo ndjekjes së studimeve. Ka një tendencë tani më pas pandemisë nga ana e të rive që janë bërë disi më kalkulativ dhe më selektiv ndaj punës që preferojnë apo kërkojnë të bëjnë, jo vetëm nisur nga niveli lartë i pagës që ofrohet në dispozicion, por dhe përsa i përket mundësive që ofron një punë të caktuar për një bagazh apo bazë profesionale më pas, që mund tjetë hapi i parë i një profesioni që do të kenë nesër, dhe që lidhet sa dhe duhet lidhet paktën tendenca e fundit, duhet lidhet sa do pak me fushën e profilit dhe profesionit dhe studimit që ata bëjnë. Ndryshe nga më përpara që mjafton të kishe dhe bëni një punë dhe po themi mjafton të një pagë e mirë që justifikon dhe mundëson të shpenzimet e studimeve, tani më ka filluar të ketë një filtër konkret që puna që duhet bëhet, qoftë dhe part-time, duhet jetë sa do afër profesionit, si e vetëm mënyrë për të filluar sa do pak fitimin e përvojës dhe eksperiencës brenda profesionit të nesërm që shoqëron apo do pasojë edhe studimi i tyre. Kërkojnë her pas here, konsultojnë me ju studentët për t'i orientuar drejt punës më të përshtatshme në raport edhe me vlerat që kanë, me kapacitetin që kanë? Konsultimet janë të vazhdueshme dhe janë shpeshtuar shumë tani më. Kjo sepse dhe volumi i prurjeve apo dhe tendenca e shumë sipërmarrjeve private, kompanive të ndryshme, është një prirje kërkesash agresive për të punësuar njerëz dhe individ të ri, dhe duke përdorur gjithçka lloj instrumentash dhe mekanizmash, qoftë manipulues, qoftë edhe me mungesë transparence përballë të rive për sa i përket përfitimeve që do të kenë, kushteve të punës apo atë çfarë do të realizojnë konkretisht në detyrat e përgjegjësitë e tyre, duke u përpjekur sado pak dhe sado shumë në mungesë të fuqisë punëtore në Shqipëri, të mund të ndërtojnë instrumenta në thonjza shfrytëzimin për të rritë, duke i vënë ata në dispozicion të punëve fizike apo mendore që kërkojnë një impenjim shumë të lartë në raport me përfitimin që
që arrihet dhe duke mos i mundësuar apo krijuar atyre hapësirat nevojshme për të studiuar, por duke i mbuluar apo mbeshur me orare shumë të zgjatura ato të punuarit, duke i zhgënjur në fakt të rritë dhe duke i bërë ata të jenë disi më të tërhequr. Në funksion të këtij procesi, konsultimet dhe kërkesat për sugjerime nga ana e studentëve janë të vazhdueshme, ashtu si kundër identifikimit dhe zbulimi aftësive dhe privive të tyre të zhvilluara, tani më që t'i përdorin si avantazhe në kërkimin dhe gjetjen e punës, apo t'i vënë ato në dispozicion të një sektori specifik dhe të ngushtë në tregun e punës, i cili ka nevojë për t'i patur këto cilësi apo aftësi, qoftë individuale apo qoftë profesionale specifike në një sektor shumë ngushtë, me qëllim që të arrijnë rezultatet dhe të kenë atë dëshirën e dur për të punuar dhe për të fituar pak nga pak përvojën dhe eksperiencën e domosdoshme në hapat e para, për zhdërvjellësuar aspekte të caktuara personale, për të mëditur si të menaxhojnë emocione, për të përballur dhe fituar apo kultivuar edukatën dhe kulturën e punës, për të ambientuar dhe përshtatur me hierarkinë në punë dhe organizimin e punës, por dhe me kërkesën e llogarisë në të, me qëllim që të provojnë shumë opsione apo alternativa në hapat e para të përvojës tyre, që do t'i ndihmojë ato e para të zbulojnë dëshirin dhe interesin që kanë specifik në treg, dhe e dyta për gjetur veten aty ku realisht duan dhe që i përgjigjet dhe pritshmërive apo objektiveve që kanë vendosur për karrierën e tyre profesionale. E kuptoj. Ndërkohë, ashtu sikundër është sezoni i provimeve fundi vitit akademik, ashtu është edhe sezoni i provimeve për maturantët, të cilët bëhen gati më pas për të zgjedhur edhe shkollën dhe drejtimin që do të marrin për shkollën e lartë. Si mendoni, ku janë tendencat si vje, duke marë parasysh edhe mesatarja për mësuesin ullë dhe u njoftua nga ana e Ministrisë Arsimit, duke sikur ka një mundësi më shumë për ata cilë ndoshta nuk ka rezultate shumë të larta në gjimnaz, tendenca si këshillues karriere dhe si njohës shumë i mirë i këti lëmi, ku është si vjet? Tendenca kryesisht është ke 5 programe studimi, degët e mjekësis, degët e inxhinjeris, IT-ja, teknologjia e informacionit dhe komunikimit, degët e ekonomikut, në tërsi nga financa, menaxhimi biznesit apo marketingu. Tendenca po ashtu është në fushën e degëve të psikologjisë kryesisht. Pra, tendenca është në këto profile dhe programe studimi, kjo se tani më është parë dhe madhur nga tregu që kryesisht maturantët po bëhen disi më pragmatizë dhe praktik në përzgjedhjen e një profili apo programi studimi që ti mundsoj apo shkurtoj maksimalisht kohën e punësimit të tyre në tregun e punës. Ashtu sikundër ka një prirje apo një tendencë të maturantëve për të bërë më shumë analiza, filtra, krahasime dhe për qënë më të interesuar për të vlerësuar sa më shumë alternativa në funksion apo në dispozicion të vendimarjes dhe përzgjedhjes tyre, dhe duke u zhvehur pak nga pak, sidomos këtë vit është tipik, ndikimi i familjes në përzgjedhjen e programit studimit apo ndikimi i shoqërisë apo njerëzve të afërt në këtë proces, duke marrë për bazë jo vetëm dëshirën dhe pavarësinë e një maturanti për përzgjedhur vetë dhe në mënyrë të pandikuar programin dhe profesionin e tij, por kjo përzgjedhje bëhet përgjithsisht me mungesë të gjerë informacioni dhe alternativash dhe zgjedhje sipas dëshirës dhe projeksionit që ai ka bërë se ku e shef veten dhe karrierën e tij në 10 apo 20 vite më pas. Dhe tani më pak nga pak po krijohet edukata dhe kultura e nevojshme e marrjes së një informacioni të bollshëm, i cili do e ndihmojë dhe ndihmon një maturant të bëjë vendimarrjen dhe përzgjedhjen e duhur. Por ka një tendencë të kësaj vendimarrje që përgjithsisht është degëve dhe programeve që ka treg pune, po ndonjëherë dhe kjo shumë tipike vitin e fundit, në shpërfillje të gjithë procesit të aftësive apo cilësive të tyre vetjake dhe përgjigjen e këtyre cilësive dhe aftësive tyre vetjake me një profesion, profil të caktuar studimi. Pra, përgjithsisht zhbëjnë apo plotësojnë apo mbyllin pjesën e
e neglijencës së karakteristikave specifike të asaj çfarë ata duan të bëjnë me një profesion caktuar. Pra, zgjedhin një profil se kërkohet, por nuk e përshtasin këtë profil me infrastrukturën vetjake, karakteristikat e tyre personale dhe individuale, duke arritur që të kenë dhe të përzgjedhin atë profesion dhe atë profil që atyre do t'i blejë për karrierën e tyre profesionale. Pra, më shumë vjen në shërbim të së ardhmes sa i takon punës, se sa në shërbim të pasionit, dhe dihet që një punë e cila bëhet me shumë pasion... Nuk arrin do të identifikojnë cilësit dhe prirjet apo aftësit e tyre zhvilluar dhe cilit profil i përkojnë. Pra, dhe a i përkojnë profileve të cilët kanë trek puna, apo nuk i përkojnë. Apo ka një prirjet veçantë, për shumë nëse dikush preferon të përzihet një program të ekonomiku, a i mund ketë prirje dhe karakteristika vetjake për qëmë psikolog. Pra, nuk duhet i përgjigjen cilësit dhe prirjet personale një profili apo profesionit të caktuar, pavarësisht ka apo jo trek, pasi nëse ti ke dëshirë të bësh diçka, nëse këti profili i përgjigjen dhe cilësit dhe karakteristika dhe tua personale, ti e ke shumë të lehtë të jesh i sukseshëm se sa të përzihesh një program studimi që kërkohet. Kështu që në këtë rast, këto kalkulime apo analiza janë disi më konkrete dhe më specifike përsa i përket zgjedhjes dhe vendimarrjes që bëjnë maturantët. Profesore, keni shumë të ngarkuar si vjet fundin e sezonit me shumë provime, me shumë kontrole provimesh? Sigurisht, çdo vit tani më sipas ligjit të arsimit të lartë ne kemi një ngarkesë të caktuar dhe të mjaftueshme, qof full time dhe qof part time, e cila na vë totalisht në funksion të një procesi vlerësimi sa më objektiv dhe sa më cilësor, pa harruar edhe faktin që tani më vlerësimi final është një rezume apo një përmbledhje angazhimi dhe një studenti për gjatë gjithë semestrit dhe për gjatë gjithë vitit akademik me detyra, projekte, angazhim në seminare e kështu me radhë, çfarë provimi final apo vlerësimi final është një shumatore e gjithë përpjekjeve, arritjeve dhe rezultateve që një student arrin, por duhet patur parasysh që tani më dhe filozofia e edukimit dhe mësimdhënies ka marrë karakter skematik dhe është organizuar në formë një manuali që orienton saktësisht dhe praktikisht studentit në hapat që duhet të ndërmarrë për të arritur objektive dhe qëllimet caktuar në profesionin e së nesërmes. Pra, tani më ai trajnohet mbi zgjidhjet bazuar në detyrat e përgjegjësisë që do ketë profesioni i tij, i profilit studimit në tregun e punës, se sa të mund të pajiset me një material apo formim të përgjithshëm nga leximi i literaturës, sigurisht është dhe bazë dhe rekomanduar, por më tepër aty i vlen të pajiset me gjithë infrastrukturën e zgjidhjeve për problematika që i dalin detyrat e përgjegjësisë e punës, me qëllim që të mund që të ketë pavarësinë e nevojshme kur të shkojë në punë, filloj të bëj punën dhe të arrij rezultatet sa më shpejt që të mundet dhe jo të rritë të presi prej punës se çfarë do i ofrojë ajo, duke e degdisur jo rallë herë në drejtim të paditur përsa i përket modeleve dhura që duhet përqafoj nga pikpamja profesionale. Të falenderoj shumë, ju uroj shumë suksese edhe me krah të lehta këtë ngarkesë të madhe që keni, por kontribut të madh. Faleminderit shumë, suksese edhe ju, ditë të mbarë në vijim. Faleminderit gjithashtu. Kemi qenë me pedagogun Erjon Muça për të folur për nivelin e tretë të studimeve që është hapur pas 10 vitesh ose ndryshe e njohur doktoratura në Fakultetin e Ekonomisë, por jo vetëm edhe për orientim e karriere dhe për atë se çfarë duhet të zgjedhin maturantët, të cilët gjithashtu janë në mbyllje të vitit të tyre shkollor, maturës, gjimnazit në tërësi dhe janë përpara një përgjegjësie të madhe për të zgjedhur mes pasionit, mes kapaciteteve që kanë, sikundër tha profesori, edhe mes asaj që kërkon tregu për të bërë një balans të mirë.